Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka sqaruar demokratët e Tiranës se ish kryeministri Sali Berisha është përgjegjës për situatën e vështirë ku ndodhet Partia Demokratike. Gjatë një takimi me strukturat, Basha tekstoi se për arsiti u çua kundër PD-s pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shpallën non grata, duke theksuar se Partia Demokratike do të ecë përpara të ndërtojë një model të ri në politikë. Dhe ndërkohë që ne luftojmë Edi Rama dhe regjimin e ti. Kemi një opozit opozitës që dit për dit nuk le gjë pa për. Kundër nesh, prap se prap ka filluar të japi rezultatet e para. Dhe ky model i ri i të bërit politik, po bëhet nga një plejad drejtusish dhe përfaqësuesish të rinj. Basha mbrojti vendimin për përjashtimin e Berishës duke përsëritur se një forcë politike nuk mund fitoj zgjedhjet pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa kollaj është ta harrojmë? James Bakerin, qershor në thënjishit, Ryersonin, në kraun ton, në zjedhje, se kam bërë në asnjë vend tjetër. U deshta bënin këtu. Po, në radhë parë, sepse kemi një marrëdhënie të veçantë me ta, se po mos të kishin qenë ata as shtetës do kishin pas, do kishin përfunduar më keq se kurdët. Basha ka sjellë në vëmendje vitin 97 për të ilustruar idenë se Partia Demokratike do të ringrihet. Shumë për jushe, mbani mend, një nga krizat më të mëdha që kemi kaluar para kësaj ka qenë ajo 97-s. Por sa kohë ruim vendosmërinë, qartësinë, por ama edhe vlerën elementare të kësaj partie, ku demokratët janë të gjithë antarët barabartë të kësaj partie, askush si mbi vendoset askujt. Gjatë takimit me demokratët e Tiranës, Basha i ka drejtuar një mesazh Sali Berishës, duke theksuar se Partia Demokratike nuk është pronë private askujt.